Manovrat politike të Edi Ramës, refuzimi i kushtetueses dhe mbrojtja e Olta Gjatskës Në një vendim që ka shkaktuar shumë polemika dhe diskutime të ashpra, kuvendi i Shqipëris në e partisë socialiste ka marrë një hap të pa precedent kunder gjukatës kushtetuese. Me një shumic për i 73 votash nga socialistët, kuvendi ka vendosur të refuzoj një vendim të gjukatës kushtetuese që përcakton të e mandatit të deputetes Olta Gjatska duke krijuar një situatë të tensionuar në politikën shqiptare. Ky akt i kuvendit ka ngritur shqetësime të mëdha për respektimin e ligjit dhe kushtetutës, pasi përbën një sfidë të drejtpërdrejtë ndaj autoritetit të gjykatës kushtetuese. Vendimi u mor në një klim të ngarkuar politikisht, ku Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë, nuk ishte prezant në seancë për shkak të angazhimeve në Francë dhe as Olta Gjaxka nuk mori pjesë në votim. Mëtej, elementi i bashkëpunimit rinovuar mes Edi Ramës dhe Tom Doshit për mes tre deputetve të partisë social-demokrate që votuan së bashku me socialistët, ka shtuar akoma më shumë dyshime rreth motiveve dhe dinamikave politike që qëndrojnë pas këti vendimi. Ky bashkëpunim vjen në një kohë kur marrëdhëniet ndërmjet Ramës dhe Doshit kishin treguar shenja të ftojes, por votimi i fundit tregon një ribashkim të forcave, duke hedhur poshtë parashikimet e mëparshme për një prishje të mundshme të aleancës akti i kuvendit për të sfiduar një vendim të gjykatës kushtetuese dhe mbështetja e vazhdueshme për gjatësën ngrit pyetje të thella mbi angazhimin e qeverisë Rama ndaj principeve të sundimit të ligjit dhe reformave në drejtësi, si dhe mbi marrëdhëniet e saj me partnerët kryesorë ndërkombëtar, veçanërisht Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara ky vendim mund të ketë pasoja afatgjata për imazhin dhe marrëdhëniet ndërkombëtare të Shqipërisë në një kohë kur vendi po përpiqet të forcoj pozitat e tij në arenën globale dhe të sigurojë mbështetje për proceset e integrimit në BE. Ky incident thekson sfidat dhe komplikacionet në politikën shqiptare, ku lojrat e pushtetit shpesh mbizotërojnë mbi përpjeket për transparentës dhe qeverisje të mirë ndërsa situata mbetet e tensionuar, sytë të gjithve janë të drejtuar nga reagimet e mundshme të gjykatës kushtetuese dhe ndërkomptarve, si dhe nga zhvillimet e arshme në skenën politike të Shqipëris. Me këtë bashkëpunim, Zoti Rama duket se ka lënë më njën partneret ndërkomptar të Shqipëris, duke i sfiduar hapur ata me një preferencë të qartë për bashkëpunim me individ të cilët janë konsideruar non grata në vend që të thelloj marrëdhëniet me ata që mund të ndihmojnë në përmirësimin e imazhit dhe praktikave të vendit në arenën ndërkombëtare.